Por sashti o për të qëndinur se kërë të kompiton kobitun, kërë e kongri dhe le e të parët, vaj halli për ne e në të dame. Po ali, kërë e kongri harrove dhe desi, e kanë këtë mija për jetë të tjesi. Kështu i qofë dhe vijenit, kështu i qofë dhe vijenit, dhe në për të rast, jo, shumë ljarë po kredit për para më ka ndalon një person Shkodrani, ishte në vani së do një dhëtë, kam një porosim nga disa shqiptarë të Kanadas që a mund është ti me pregatit një CD me varje të vigjerit, është me vetë në kumë gjithë, unë nga mykë se i pune, edhe si gjërisht dhe që këta njërës të vigjerit, ka prius të mëdhejt, me rritojnë të gjithë që varje të tyre të shpije vëne të fëmijë, të trashgjimtarë të anë, se kështu ato nuk do harrohet. Libri është i vështirë, ty do të rrish të atjesh në bibliotekë të hapish të kërkojsh të ushe një CD me varnjën e fishtës, të mitu shkuderit, të miqenit, të kurbiu në rave, nga të dritërojit, të Ismaile, ku të të gjithë aso pashtës e mjëndës, feja mund që kjo Ministri e Arsimit duhet të kishë bërë me go, në mos e nuk e ka bërë, atër e letë lutemi, ishala ta bëjmë. E me këtë rrasë unë i falemdrojë shumë të gjithë juve, do kisha i qefë që kjo sapë gungëshin dhe t'ishtë më shumë njerës, veçanërishë më shumë të rinjë, se neve të vjetërit jemi ushqyër me këta personalitete, po në është të ushqejmë ata. Nuk kërkojnë asë gjithë nga ne këta, si sa gjithë t'eshë, që këtë një sapë punë të venin në dispozicion të tërë, t'i kujtojmë, e të fëstit të vëndë evidensë gjithë merive dhe të tëre. Unë ju falenderoj shumë, pa që i fa një në varë, një në varë.